Është momenti ku ne Alma të shlodhemi, ju të gjoni, sepse në studio është bashkuar Meri Gjini. Mirëmëngjes, javë të mbarë. Javë të bukur, javë të letë, javë të thjeshtë. Faleminderit. Javë kështu me dashtë të Zotit, ruajmë të gjithë energjinë pozitive gjatë javës, sepse ka është një javë me një energji të jashtme, gjithmonë e theksoj, të jashtme. Pra jo detyrimisht duhet ta lejojmë që të na interferojë paksa e ngarkuar. Ndoshta është pothuajse në të njëjtën shkallë energjia jashtme, siç ishte rreth datës 17-18, kështu që kemi eksaktësisht Mërkurin, kemi një Uran, por në minutë të barabartë me Mërkurin ba për ballë Dem Akrep, dhe kemi dhe Marsin pothuajse në minuta të barabarta me Plutonin Gafore Briciap. Pra në energji të forta, hyrje të forta që kanë të bëjnë. E para, gjëja e parë që do të duhet të zgjedhim këtë javë është të ruajmë komunikimin me fëmijët. Të mbrojmë fëmijët. E dyta, të kemi të gjithë adoleshentët apo bashkët e reja, do të duhet aty ku shikojnë që donacionet janë të larta, të largohen dhe të mos t'i lejojnë askënd që t'i prekin me dorë apo që të ushtrojë dhunë apo të ketë kështu lëvizje paksa agresive. Kryesore për të gjithë pavarësisht moshës është që duhet ruajtur komunikimin në çift, sepse pak shkojmë për të sqaruar, pak shkojmë për të ndryshuar tonacionin dhe gjërat mund të marrin komplet një drejtim që nuk e presim dhe që nuk na pëlqen. Kështu që është një javë që nëse ndaj mendjen që do merrem me gjërat që kam të domosdoshme në agjend deri në datën 31, do shkoj shumë mirë, do japi produktin e vet dhe për disa do të ketë edhe të papritura shumë të mira. Për të tjerët që duan të sforcojnë ritmin, të sforcojnë kohën, të sforcojnë bashkëpunime, të kërkojnë të bien në ujdi, të kërkojnë të bien në dakordsi, këtu gjërat mund të rrëshkasin dhe nuk kontrollohen. Pra që do të thotë është një javë ku faktori i të papriturës është ajo të përcaktoj rezultatin, ngjyrën dhe emocionin. Ajo çfarë ne kemi në dorë për të bërë, është e sigurt që ne mund të marrim më të mirën e të bëjmë një mbyllje shumë të mirë të muajit tetor. Hëna është tranzit, është në humbje, është në momentet e fundit të Mërkurit e Enjte. Mos të lëmë sqarime, dakordsi, firmosje apo gjëra të rëndësishme. Ndryshon totalisht atmosfera që ditën e premte me hënën e re tek Akrepat fillon një periudhë e cila të paktën deri nga data 20 e tij do të na japi të kemi mundësinë që të kemi pushtetin në dorë të gjërave tona. Pra ka kohë që në ditën e parë të nëntorit që të mund të arrini dakordësitë dhe qëllimet që dëshironi. Këtë martën dhe të mërkurën ruaj me kulibrat në raportet në shtëpi, në familje, por edhe në raportet shoqërore miqësore jashtë saj. Fillojmë konkretisht me shonjën e dashit. Duket sikur atje ku ndodhet pika e dobët të tyre do ta është janë në mes të në fakt janë të dy katërkënca në lidhje me diellin. Edhe Marsi te Gaforia është në hyrje katërkëndore dhe kam shpjeguar që hyrjet katërkëndore nuk janë të thjeshta për të menaxhuar, janë të forta. Pra për ata që kontrollojnë emocionin jep rezultat shumë të mirë, por nuk janë të thjeshta për të superuar. Hyjnë tek hyrjet e vështira astrologjike. Pra, dielli i dashit në katërkëndësh me Marsin. Dielli i dashit është po ashtu në katërkëndësh edhe me pjesën e Plutonit. Kështu që do të duhet të jenë të kujdesshëm në mënyrën se si do të menaxhojnë gjërat e tyre personale, si në raportet profesionale personale të tyre, por edhe në raportet profesionale. Agjenda do të vazhdojë të jetë ngarkuar deri ditën e mërkur, komunikimi duhet kontrolluar. Nuk ka vend për vendime të rëndësishme që i duan edhe sot, edhe nesër. Kanë një tendencë për të qenë pak të ashpër ose të ftohtë në komunikim me njerëzit që kanë njohur sot apo që kanë njohur dje. Pra duket sikur kanë një tendencë në raportin personal të jenë pak të ftohtë ose pak më të prerë se ç'duhet. Demat. Kalojmë tek demat. Urani është tek ata. Të lindurit në 10 ditën e tretë do të duhet të jenë shumë të kujdesshëm, si në komunikim, por edhe në jetën personale. Jeta në çift mund të marrë një drejtim të papritur, jo fort të këndshëm për ta. Të lindurit në 10 ditën e fundit edhe njëherë. Ndërsa për pjesën tjetër, duket sikur zhvillimet e punës apo të ekonomisë së dyre të vazhdojnë të kenë atë momentin ku strukturohet, zgjerohet baza ku do të kenë mundësi që të mbledhin më mirë. Dita më e mirë e javës fatmirësisht është dita e sotme dhe dita e enjte. Ndërsa dita më e vështirë që do menaxhim të saktë dhe të mirë dhe të qetë është dita e mërkurë. Kalojmë te binjakët, të cilët
tendenca e tyre është që të jenë disi me një humor të brisht, jo ose të zhgënjyer nga jeta e tyre personale, por energjinë në mënyrë më natyrale të tyre ta kanalizojnë në punë dhe në kreativitet. E gjejnë veten shumë krijues, shumë aktiv dhe me një agjend të ngjeshur. Dhe mirë do të bëjnë. Është forma më mirë për të kaluar edhe mërzitjet e vogla, por njëkohësisht për të ndjerë edhe produktiv dhe me rezultate të mira. Pra, pavarësisht humorit, do ta gjejnë veten produktiv dhe kreativ pothuajse gjatë gjithë javës. Shkojmë tek Tegaforia. Marsi është Tegaforia, ball për ball, po në minuta të barabarta është Plutoni. Prek të lindurit vetëm në 5 ditën e fundit të shenjës Tegafores. Kjo prekje ka të bëjë me të ndjerit të fuqishëm ose më shumë se zakonisht të fuqishëm. Ka një tendencë për të pasur nën kontroll atë çfarë duan. Në fakt, ndoshta për ne të tjerë do të ishte fjala kujdes me komunikimin, kujdes me ndërveprimin. Në rastin e Gafores, instinktivisht, në mënyrën më spontane të mundshme, do t'aj gjenë veten edhe Dominus, por njëkohësisht edhe të marrin lehtësisht atë çfarë duan. Ka të papritura, ka ndryshime agjenda tyre, por kam bindin që do të rezultoj për shumë për mirë. Ndërsa riskun e pjesë emocionale, pa diskutim, e përfshin edhe Gaforen. Pra që t'jenë të kujdesëm në jetën në çift, në mënyrë se si do të komunikojmë, edhe Gaforia është e përfshirë nën këtë këshill. Pra, kalon... të favorizimin e kishin vetëm Gaforet e 5 ditësh të fundit, o, që ta kem të qartë. 5 ditësh të fundit e kanë të gjithë Gaforet. 5 ditësh të fundit e kanë më të fortë se ç'duhet. Pra, okay, atje në situata të tensionuara duket sikur dominojnë. Pra, njerëzit që janë duke parë një Gafore duke diskutuar në çështje shumë të rëndësishme profesionale, do të mendojnë sikur diçka do shkojë keq ose ka për të prishur historia ose ka për të marrë formë jo të mirë, kur ndërkohë në fund del që e kontrollojnë. Pra, edhe pse tensionimi i momentit do jetë i tensionuar, do të arrijnë të zotrojnë dhe të kontrollojnë, të kenë pushtetin e momentit, në kuptimin e bukur të fjalës pushtet, se kur e dëgjon duket sikur pra që e ruan kontrollin dhe e dominon situatën. Pra nuk i rshket situata nga duart. Ndërsa këshilla për komunikimin e kontrolluar është në jetën personale ashtu sikurse për të gjithë na. Pra në jetën familjare, në jetën personale të gjithë do të duhet të ruajmë donacionin dhe sidomos me fëmijët. Kalojmë tek luanët, të cilët çështja e papritura e javës, ose impenjimi i javës, ose ndryshimet e situatave të humorit të javës, lidhen me çështje të rëndësishme të vetes apo të familjarve. Kam bindjen që kjo e dyta do të jetë më dominuese, sidomos për të lindurit në 10 ditën e tretë. Është pikërisht çfarë do të ndodhi në njerëz që i rrethojnë, ajo do përcaktojë edhe ngjyrën edhe humorin e javës. Kam bindjen që nisur nga dita e nesërme, java dhe agenda do të jetë në ndryshim e sipër deri ditën e fundit të javës. Jam e bindur që sido që të jetë mendimi dhe për luanët, ndryshimshmëria apo lajmet apo informacioni do të ndikojë për shumë për mirë. Kujdes me informacionin, në fakt ta sigurojnë përpara sa ta perceptojnë, pra ta sigurojnë që është nga burimi i duhur. Kalojmë tek virgjëreshat, të cilët për sa i përket javës në të cilën ne kemi nisur, për sa i përket momentit duken sikur janë prioritet. E para, çështje që përkasin familjarëve po moshave të rritura të familjes, e dyta, çështje që përkasin punës dhe e treta, çështje që përkasin trupit të tyre. Të treja kanë momentin për të vendosur prioritet, për të zgjidhur dhe për të mbyllur deri në datën 2 nëntorit të kenë mundësi të lënë pas në nga fundi i javës, duke qenë që Marsi do të jetë në momentet e fundit, ata që janë të lindur në ditët e fundit të virgjëreshës, do të ishte mirë të marrin dhe vendimet e rëndësishme që duan dhe që kanë domosdoshmëri në këtë periudhë. Pra, nëse kanë një vendim të rëndësishëm për sa i përket çështjeve pronave, është moment shumë i mirë për të marrë fundi javës. Nëse kanë për të zgjidhur një çështje ligjore, është moment shumë i mirë për të vendosur në mesin e dytë të kësaj jave. Nëse kanë një investim apo një zgjidhje të një çështje të rëndësishme të shëndetit të tyre, është shumë e rëndësishme që ta kontrollojnë brenda kësaj jave, nisur që nga dita e sotme. Pra, kanë përballë Saturnin në hyrje me të katërt hyrje planetare, kështu që do të duhet të shfrytëzohet. Mos më dëgjojnë mua, po të vendosin prioritetet e tyre në radhën e duhur, me aq sa mundet, sepse edhe për ashtu sikurse edhe për luanët, edhe për virgjëreshën, agjenda do të ndryshojë disi ditën e mërkurë. Kalojmë tek peshorja, të cilët është e sigurt si javë.
nuk ka gjëra që mund të devijojnë programin, agendën, apo të papritur të cilat mund të jenë thelbësore për ju, në kuptimin. Mund të ndjeni pak agravim apo të nacionit larta në teritor, por e kontroloni shumë mirë. Mund të ketë çështje që përkasin familjes dhe o të mereni me prindrit apo me fëmijët, apo pra do të ketë një tendencë për të argjuar pak kohë me familjarët, por dhe kjo ju bën të ndjeni mirë. Pak shumë shumë pak kujdes në diskutimet me prorët apo me vartësit në ambjetet e punës vetëm ditën e mërkur. Pra, tonacioni të jetë i kontrolluar ditën e mërkur, ose nëse mund të shtyjnë diskutimet për ditën e njëjtë, do të ishte perfekt, sepse India është më kreative, gjen fjalën e durë më kollaj dhe kemi elokuencën shumë më të fortë. Okay. Kalojmë tek akrepat. Kujdesi është shumë i rëndësishëm në jetën personale. Diskutimet në jetën personale nisen për tjetër gjë dhe lehtësisht mund të marrin komplet formë dhe për disa mund të ketë një ecuri jo fort të këndshme, se përdor dot fjalën ndarje, por mund të ketë një tendencë që niset për sqarime të vogla dhe thuhet fjala e fundit e para. Kështu që keni parasysh të jeni të kujdesshëm me këtë pjesë. Ndërkohë, Urani është ball për ball jush. Mund të kemi ndryshime të ndjeshme edhe në strukturën e punës. Por jam e sigur që do të jetë për shumë për mirë, sidomos për të lindurit në 10 ditën e fundit të shenjës së akrepave. Diellin e kanë me vete, Mërkuri është tek ata, kështu që i kanë të gjitha mundësitë me tonacionin që din shumë mirë ta kontrollojnë kur duan, e kanë mundësinë që të marrin dhe të marrin më të mirën kësaj periudhe. Pra të marrin atë çfarë duan dhe ta marrin në maksimum mirësinë dhe maksimumin e vet. Kalojmë tek shigjetarët. Edhe shigjetarët, duke qenë që është një periudhë që duket sikur i ka ngarkuar ose i ka lodhur çështja e profesionit dhe është e stërgjatur si periudhë sepse ka nisur problematikat dhe në fakt ka nisur që vjet në fundin e marsit, por her pas here duket sikur kanë ecur përpara dhe kanë gjetur veten përsëri në vend numëro. Kjo javë jep mundësinë për të bërë korrigjime duke ndryshuar gjëra të vogla po të rëndësishme në mënyrën se si funksionon pjesa e profesionit të tyre. Dhe nëse nuk e kanë në plan të bëjnë ndryshime, është mbi strukturën që kanë, mbi punën që kanë, por do të ndryshojë ose forma, ose mënyra, ose bashkëpunëtorët. Edhe nëse nuk e kanë në plan, e Mërkura dhe Entja imponon ndryshime të tilla me të cilën do të merren edhe në fillimet e javës që vjen. Ndërsa për sa i përket pjesës tjetër, pavarësisht se Saturni është në katër këndësh me ta, e kanë vetë autokontrollin dhe kanë bindjen që do të rezultojë një javë e mirë pikërisht me jetën emocionale, duke qenë që Venusi është po tek shigjetarët. Okej, ikim. Kalojmë te Briciapët, ashtu sikur se dhe Gaforia, Briciapi duket sikur e dominon situatën, Plutoni është tek ata dhe u jep mundësinë që pavarësisht lodhjes dhe ngarkesës të marrin përsipër përgjegjësira të mëdha ose të menaxhojnë shumë lehtësisht një situatë të komplikuar ose të marrin një lloj shpërblimi apo një lloj ka diçka në lidhje me arritjet e tyre dita e nesme ose pasnesme që i bën që të ndjehen me potencialin e tyre shumë mirë dhe të ndjehen të suksesshëm. Kështu që java do të rezultojë e mirë pavarësisht lodhjes, pavarësisht ankthëve, pavarësisht pasigurive. Për sa i përket pjesës emocionale, duke qenë që është në rol Urani dhe Mërkuri tek akrepat dhe është në hyrje me ju, me komunikimin, do të duhet jeni shumë të kujdesshëm në raport me fëmijët dhe përpiqeni të kontrolloni tonacionin dhe ngjyrosjen e zërit, sepse mund të shkaktoj problematika ose mund të shkaktoj mund të hapi çështje për të cilën do të duhet koha dhe impenjimi tyre më seriozisht për t'i zgjidhur, pra kujdes me fëmijët. Kalojmë tek ujorët, të cilët ekonomia, leku, profesioni, propozimet në lidhje me punën, ndryshimet që duan në raport me punën, janë tematikat nisur nga dita e sotme deri në fillimet e javës që vjen. Ajo që është e sigurt të sqargjimet do të duhet jenë të kontrolluar dhe në përgjithësi firot në lidhje me lekun, sidomos ditën e mërkur. Pra kujdes portofolin ditën e mërkur dhe kujdes në lëvizjet me lekun. Ndërsa për sa i përket pjesës tjetër, duket sikur nuk do të mungojnë propozimet në lidhje me zhvillim apo përmirësim të çështjeve të profesionit. Diskutimi mund të jetë që nga dita e nesme ose propozimi edhe pse nisja do të jetë mbas datës, mbas të njëjtës, domethënë në fillimet e javës që vjen. Kalojmë edhe tek peshqit, të cilët në hyrje trekëndore në fakt janë edhe Urani, edhe pjesa e Plutonit, por edhe Mars dhe Gaforia është në hyrje gjashtëkëndore, kështu që e ndihmon shumë më falni për të nxjerr kreativitetin dhe anën pozitive të tyre. Me pjesë të punës, me mënyrën se si do të rrjedhë agjenda dhe me ndryshime që do të ketë agjenda e tyre, duke sikur do të ndihen në lartësinë e duhur dhe në kreativitetin e duhur. Ndërsa kujdesi duhet vazhdoj të jetë e para
në çështje që përkasin jetës në çift, jo vendime të rëndësisë të gjatë ose afatgjatë dhe jo sqarime të cilat mund të dalin nga kontrolli. Dhe e dyta, vazhdon të jetë kujdesi në lidhje me fizikun e tyre. Mirë me Rigjini, të falenderojmë shumë. Javë që të qetë, javë të mbarë, javë që ta kontrollojmë ne. Mos t'ja lëmë në dorë momentit dhe reagimeve momentale. Ta vendosim vetë çfarë duam nga java. Me Rigjini, kjo është parashikimi kryesisht për 4 ditët e parë të kësaj jave. Në fakt e bëra për gjithë javën, u përpoqja se duke qenë që entja që vjen është data 31, preferoj që të flas për lajmet e gëzuara të nëntorit. Shumë mirë bërë, jo për të mbylljen, se jemi pa hënë ditën e entjes, kështu që si jemi duke folur për agjendë. Të njëjtën e thamë se çfarë do të trajtojmë. Faleminderit. Bëjmë parashikimin e nëntorit. Ndërkohë me publikun e shihemi vetëm pas pak.